Vesh, vesh tu u qesh, me kallzu që ka rregullu dhëmë. Ha? Qështu vi unë, A dhe ti, a? Hajde mirë se erdhe. Po qysh jeni bre, a jeni mirë? Po çka je pshtjell kështu? Bora është atje, këtu e kemi ngrohtë, nuk është keq. Këtu mrena po, po jashtë. Këtu është ngrohtë qysh është në Kosovë. Knaqesh në salon, mërdhihesh në banjë, jo po ça me bo, kështu e po, kemi. Po, po, mek qysh jeni, a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Ju e dini që ju dua, po? Edhe na ty. E çka paske ardhë kështu me këtë letër fjalim, a? A e di ça kom ardhë, e kom bo një kongë ne. Jo, mos më thuaj. Po, e kom bo një kongë edhe. Qysh jeni mirë, qysh jeni mirë, qysh jeni mirë, Hakulja? Me shnet dhëmbët i mik pa mirë t'i kam ba. Faleminderit. Fort mirë. A me marrë një qasi kallupi me qitë edhe unë e vra ko? Vallahi, kule, ty edhe s'thihen dhëmbët se ja ke kthy shpinën kamerës. Aj, përshëndet, aj, ja bona për hajrë që ata dhëmbë se fort mirë ja kish ba. A Hila, a je tu pi Pepsi hale? Jo, po pi Fanta. No, pse kush t'ka thonë ashtu? Po burri, i thash po pi Pepsi me t'u duk seksi, ai tha, pi Fanta, m'u duk si kont. Jo, Më t'ja bëj qefin Kur do me koni mra... Ku i konë kjo? Qysh je Kulumri? Që hyrë, qysh je, a je mirë? Pak mirë? ma knej se shumë për mast kam. Qysh je hyrë, a je mirë? Që dole kësaj dej? Po, e pash që ti po vjen këtu me kajt hallet e lirë, tash di edhe unë. Me hek të keqtë. Me hek ata të keqtë. Ha, për çka erdhe A pe din ajo nusja që e kom marrë? Po? Ajo. Po? Tan ditën mshel n'sobë. Bre, tha shkoj ta kqyri seri, qa të bo t'ja qeli derën kështë të rek, vetë synin, si lopav, si lopav. Kur qa me pa, ajo online aty në kamerë, me një farë TikToki, të thonë, sen ty besbaj, tan ditën ri, kejt vjehra i ban. Që? E të qeli derën në rrep. Apo kap telefonin pa për dritare. O, që, që, a u qarë? Pa i ti e din femnat kur janë nervoz, bërtet, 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 edhe në fund, ma mirë së fële heq. Po de? Po çka ja prekshë telefonin mëri? Pa e ki po që kej dy eja jena tu nejt telefon e une e ti, aje, ata e krej. Ani bile unë e ti, unë e ti që e kina qenë ka një adresë falc aty sa mu se zot. Jo, po mirë e ki, a dhe njani dhe të që më tha. A ma që një foto. E të martja qoj foton e Mihrije Brahës me flokë zeza kërokon. Qyqe! Pa në foton të? Me flokë zeza më mga kishe mua, di zë zë shkone. Po, çka tha? Po më hetoj dreqi. Ta femna trimnish është ajo që e bën një selfie të rak, pa shmink, pa photoshop edhe ma qënë. E të myti krejt. Ja, po thuj s'ka qa se së dheq, po i na ploka, e di qa kom bo një me une kur the të foto. Unë e njonit ja kom që foto një kerë. Edhe? Ja, po thash këtu kur gjë s'po shoh, tha një kerë. A o keri, tha pu, thash qile derën se mrena jam. Qarë thërë të mirë ja pas ke bo. Po de. Po në ditë sotit mëri kur s'po poston diçka të harit, ke diç ushqime. Kur kur s'pi poston ato ilaçe që pi marrin. Do, oh, oh, oj, kule, oj, kule. O digjitalizu dyjeja. Na të moshmi që ma nuk po dina, këta janë digjitalizu, tash edhe ushqimin kanë m'ja nis digital me hongër. A Jo, mos po. baj gore. Atë burrit tem djemt, ja kam ble një sahat digital. Po. Sa here vetë sa sahati, ai hiq, kishë s'po m'nin. Sa sahati, hiq, sa ti shkoj tash. Ej! Ty po des, sa është ora? Hajt më me di qa tha. Hec e pjestoj e tha tash 12 me 45. E, ku, ku, a dhe në i kullet seri? Ka. Hi në atë fa, Facebook, a që shpi thonë? Po, po. Kur doktori jam i dhëmve? Po. Online. A di Po. qa më tha? Çka? Qysh e ki dhomin? Njufti. E, u tash vetë me veti, oj hyrë. Po t'isha konë online me gjinekologen, po hër, hër, hër. Po e hok një, o zot po e hok. Po e narë se ti përmirësuhesh. Ai majmuni s'ka pas mundësi, ju ka dosht mu bo njeri, se na. Pa e di në hyrë që sot me 6 vjetë, din me punu me iPhone. Po. Me 10 vjetë e din çka Pornhub. Dhe E po. une, me 12 vjetë, kom e, e kom dit që kësëlkuqa është budalli se, se ka njoft gjyshën e vetë. Qa shtu kon vakti, po a di qysh ja ki pikot temës, si kur me pas në i farë parandjenje. Pse? Bash për që temë, jo morë Naimit me ja kallzu një kongë që e kom bo. Tash mas jeti këtu, mund është lirisht me ja nis me a mojt zhogin. Konga quhet, shpia plot s'ka muhabet. Nisja. Ah! E kom marrë tekstin që mos m'ja hu, se është e gotë, po unë këtu pak e kom shkurtu. Të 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 ta fu të ta, zup, sa, zup, zup, sa. Krejt familja në internet, muhabet me telefonin, kësh Samsungin, kësh iPhone-in. Të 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 ta fu të ta, zup, sa, zup, zup, sa. Në WhatsApp edhe në Viber, në Facebook ose në Twitter. Tu këqyrë kësh qka postoj, kësh sot kujti komentoj. Fu të të ta fu të ta, zup, sa, zup, zup, sa. Ndodh idhnohet sot jaroni, pse like foton nuk ja boni. Që qysh hupi muhabeti, u bo smundje interneti. U bë smundje internetit. Të të ta fu të ta, zup, Cap! Ah, mëri hyrë pa kejt me mushkën. Paj, nashta edhe jo se ty bëni dost i jemi. Gabriel Marquez thot, mosha nuk është ajo që ki, pa ajo që beson se ki. Vesh unë vesh, vesh unë vesh tu, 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 tu u qesh, me kallzu Që që ka unë që rregullu shtu dhëm. vije? Ha? Që shtu vi unë? A dhe ti, a? Hajde mirë se erdhe. Po që jeni bre? A jeni mirë? Po çka je pështjell kështu? Bora është atje, këtu e kemi ngrohtë, nuk është keq. Këtu mrena po, po Këtu është ngrohtë qysh është në Kosovë. Qa ta e Knaqesh në qita? salon, mërdhihesh në banjë, jo po qa me bo, kështu Po, e kemi. po, mek që shele, a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Ju dini që ju dua, po? Edhe na ty. E çka pas ke ardhë kështu me këtë letër fjalim, a? A e di qa kom ardhë? E kom bo një kongë ne. Jo mos më thuaj. Po, e kom bo një kongë edhe... Qysh jeni mirë, qysh jeni mirë, qysh jeni mirë, qysh Hakulja? jeni mirë. Me shnet dhëmë të i mik pa mirë t'i kam bërë. Faleminderit. Fort mirë. A me marrë një qasi ka lupi me gjitë edhe unë e vra ka? Kule, Vallahi, kule, Kule. aty edhe s'hen dhëmë se ja ke kthy Edhe na e shpinën ki kamerës. Aj, përshëndet, aj, Edhe atë bona qa tje? për hajrë që ata dhëmë se fort mirë ja Ja, kish bërë. përshëndet. Allah ila, a, a, Qysh a je tu pi Pepsi hale? Jo, po pi fondon. Pse kush t'ka thonë ashtu? Po buri, i thash po pi Pepsi me të duk seksi, ai tha, pi fond, mu duk si kant. Je, Më ka bëj qifi ma Kur don me koni mra... E, po s'ka shku i kon kjo. Qysh je kulëmri? Që hyrë, A je që shje, mirë? a je Pak ma mirë? kënej se shumë për mast kam. Që shje hyrë, a je Qa mirë? dole kësaj dej? Po, e po, që ti po vjen këtu më kajt hallet e lirë, tash di edhe unë. Me hjekë të keqtit. Me hek ata të keqtë. Ha, për çka erdhe A kallzona? bedin aja nusja që e ko marrë? Po, Ajo. po. Tan ditën shellë sub, Bre, tha shkoj ta kqyri seri, që ato bot ja qeli derën kështë të rek, vetë synin, si Ha? lopav, si lopav. Kur qa me pa, ajo online aty në kamerë, më një farë ti qëtu që të thonë, sen ty bezbaj, tan ditën ri, kejt vjehra i bën. Që? E të qeli derën në rek, Ha. apo kap telefonin pa për dritare. O, qy, që? A u qarë? Pa i ti e din femnat kur janë nervoz, bërtet, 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 edhe në fund, ma mirë së fëli heq. Po de? Po çka ja prekshë telefonin mëri? Pa e ki po që kej dyjeja jena të nejt telefon, e unë e ti, a je, ata e krej. Ani bile unë e ti, unë e ti që e kina qenë ka një adresë falsë aty sa mu se zotë. Jo, po mirë e ki, a din njani dhe të që më tha. A. A ma që një foto. E të martë ja çoj foton e Mihrije Brahës me flokë zeza kur u konë. Qyqe! Pa në Me flokë zeza më mga kishe mua, di zë zë shkone. Po, qka tha? Më më hetoj dreqi. Ta femna trimnish është ajo që e bën një selfie t'rek, pa shmink, pa photoshop edhe ma qënë. Të myti krejt. Ja, po thuj s'ka qa se së dhet, po i na ploka, e di qa kom bëni me une kur thet e foto. Unë e njonit ja kom qu foto një kerë. Edhe? Ja, po tash këtu kur gjë s'po shoh, tha një kerë. A o keri, tha pu, thash çile derën se mrena jam. Qarë thërë të mirë ja pas ke bo. Po de. Po në ditë sotit mëri kur s'po poston diçka të harit, ke diç ushqime. Kur kur s'pi poston ato ilaçe që pi marrin. Do, oh, oh, Oj, kule, oj, kule. O digitalizu dyjeja. Na të moshmit që ma nuk po dina, këta janë digitalizu, tash edhe ushqimin kanë mja nis digital me hongër. Ai Jo, mos po. baj gore. Atë burrit tem djemt, ja kam ble një sahat digital. Po. Sa here vetë sa sahati, ai hiq kishë s'po mnin. Sa sahati hiq, sa ti shkoj tash. Ej! Ty po des, sa është ora? Hajt më tha? me di qa tha. Hec e pjestoj e tha tash 12 me 45. E, ku, ku, a dhe në i kule seri. Ka, Hi në atë fa, Facebook, a që shpi thonë. po, po. Kur doktori jam i dhënve, Po. online. A di Po. qa më tha? Qka? Që që ki dhomin? Njufti. E, u tash vetë me veti, oj hyrë. Po ti shakon online me gjinekologen, po hër, hër, hër. Po e hok je, o zot po e hok. Po e narë se ti përmirësuhesh. Ai majmuni s'ka pas mundësi, ju ka dosht mu bo njeri se na. Pa e di në hyrë që sot me 6 vjetë, din me punu me iPhone. Po, Me 10 vjetë e din qka Pornhub. Dhe E po. une, me 12 vjetë, kom e, e kom dit që kësëlkuqa është budalli se, se ka njoft gjyshën e vetë. Ka shtu kon vakti, po a di qysh ja ki pikot temës, si kur me pas në i farë parandjenje. Pse? Bash për që temë, jo morë Naimit me ja kallzu një kongë që e kom bo. Tash mas jeti këtu, mund është lirisht me ja nis me amojt zhogin. Konga quhet, shpia plot s'ka muhabet. Nisja. Ah! E kom marrë tekstin që mos m'ja hu, se është e gotë, po unë këtu pak e kom shkurtu. Të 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 ta fë të ta, zup, sa, zup, zup, sa. Krejt familja në internet, muhabet me telefonin, kësh Samsungin, kësh iPhone-in. Të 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 ta fë të ta, zup, sa, zup, zup, sa. Në WhatsApp edhe në Viber, në Facebook ose në Twitter. Tu këqyrë kësh qka postoj, kësh sot kujti komentoj. Fë të të ta fë të ta, zup, sa, zup, zup, sa. Ndodh i vnohet sot jaroni, pse like foton nuk ja boni. Që që shkupi muhabeti, u bo smundje interneti. U bas mundje internetit. Të të ta fë të ta, zup, Cap! Ah, mëri hyrë pa kejt me mushkën. Paj, nashta dhe jo se ty bëni dost i jemi. Gabriel Marquez thot, mosha nuk është ajo që ke, pa ajo që beson se ke. Ah!